Remziu s'moni shkelqen nga dasma me këtë veshje. Remziu s'moni është një ndër këngëtarët më të dashura për publikun. Ajo vazhdimisht e tregon edhe jetën e saj në rrjetet sociale. Remzia vazhdimisht është ftuar si këngëtare në ahengje të ndryshme familjare. Ajo mbrëm ka qenë një dasëm e veshë me një fustan të dizajnuar me shumë stil. Remzia po shkëlqen me këtë pamje. Këngëtarja me këtë veshje pas ka marrë vëmendjen e të gjithë dasmurëve. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.